Mirëmbrëma të nderuar shikues. Kriza politike në Maqedoni vazhdon, nuk dihet se kur do zgjidhet nyja e saj. Qytetarët me të drejtë pyesin çdo ditë kur do t'i vi fundi krizës, nga e cila pëson ekonomia, pësojnë bizneset e shumta. Kriza apo merr harraqin e saj edhe ndaj sigurisë së qytetarëve. U sulmuan disa gazetar, por edhe disa qytetar për motive etnike. Kjo është Maqedonia sotme, një shtet që pret të integrohet në Bashkimin Evropian, ndërsa nuk është në gjendje të bëjë transferimin e qetë të pushtetit. Për debatuar sonte mbi krizën politike, i ftuar është njëri nga aktorët e saj politik, lideri i LRPDSH-s Ziadin Sela. Përball kolegëve gazetar Katerina Blazhevska, gazetare shumë vjeçare në mediat e vendit, dhe kolegu i Alsatit Riat Murati. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Rruga e Drejtë. Mirëmbrëma, së gjithë. Zoti Sela, do të konstituohet së shpejti kuvendi, LRPDSH-ja do të jetë pjesë e qeverisë së Zaevit pasi në shkrimet për formimin e saj vetëm i keni dhënë? Ne kemi dhënë në shkrime për që t'i krijojmë mundësin, zoti Zaev, që të marë mandat dhe procesi dhe kriza politike të kthehet në binar të duhur. Nga një krizë politike që çdo ditë më tepër merë karakterin e një krize rrugësh, të shëndrohet në një krizë dhe në një debat institucional në mënyrë që mund të diskutojmë. Qetë, pa pas nevoja që paragjykojmë maskënd, t'i hapim gjithë temat dhe diskutojmë. Kështu që me këtë ka të bëjë në shkrimi që e kemi dhënë zoti Zaev për të bërë mandat, për të marrë mandatin, për të bërë kryeministër. Dhe në momentin që do të marrë mandat, ne do të ulemi dhe diskutojmë për çështje tematike, për probleme dhe çështje të pazgjidhura këto 25 vite që patjetër se duhet të marrin të gjejnë zgjidhje. Fundit nuk them do njërisi, në qovë se them që asnjëherë shqiptarët këto 25 vite, pa marë parasysh sa aktor politik janë ndruar. Subjektit politike shqiptare nuk kanë kërkuar as gjithë marin nga bashkëqytetarët e tyre Maqedonës, dhe për kundra zi kanë dashur vetëm të realizojnë vetën, këtu në vendlindin e tyre, dhe të realizojnë dhe të garantojnë një siguri edhe për fëmijët e tyre, nipri dhe mbesat të cilët patjetër se duhet ta trashëgojnë. Si ke çdo popull, apo këtë të tanishme në një të ardhme. Dhe ajo ardhme do të jetë e tillë se si do të ndërtohet sot. Ne duhet ndërtojmë një shoqëri e cila është e drejtë, një Maqedoni të drejtë për gjithë qytetarët dhe këtë nuk e kemi vetëm fjalë goje, por këtë e kemi dhe e mendojmë të njëjtën, edhe me veprime konkrete politike. Dhe duam një Maqedoni ku nuk eksploatohet mundi dhe djersi i qytetarit, pa marë bazuar në bindje etnike dhe politike, por duam një Maqedoni që qytetari ta paguaj tatimin dhe ta shohë në formë investimi në qytetin e ti, në lagjen e ti, dhe jo si që ka ndodhur këto vite kur jemi, kur shqiptarët edhe komunitetet tjera ndoshte kanë gjithë veten të eksploatuar. Pra, zoti Sela, nuk jeni një qëndrim akoma të prerë nëse do të jeni pjesë e qeverisë ose jo. Prisni njëherë se si po zhvillojnë gjërat. Ne kemi diskutuar këtë debat në kuvendin qendror të partisë si organ më i lartë të çështje të ndërmjet dy kongreseve të partisë. Ato e kanë ngarkuar kryesinë qendrore që të vendosë në momentin që do të jetë nevojshme për të vendosur për një gjë të tillë. Në qovë se ne jemi për këthimin e shtetit të së drejtës, ne jemi për funksionimin e shtetit të së drejtës, dhe kure them këtë, kjo duhet njëzë dhe të vlejnë njëtë, mënyrë të barabartë, prete presidenti i shtetit dhe dhejtë të qyetari më i zakonë shumë këtu. Tema kryesore në të krizë politike është presidenti i shtetit i cili shkel kushtetutën sajrë t'i kujtohet me urdhër nga kryetari i ti, që është zoti Nikola Gruevski, vëmëra dhe vëmënesë. Блажевска? Па јас го слушам внимателно господинот Села, негов прв збор е враќањето на правдата, колку што свати во државата. Меѓутоа, тоа како приоритет, јас во моментов не го забележувам да доминира во фонот во она што во јавниот дискурс е наметнато како тема. Значи, враќањето на правдата, ако е таа од круцијално значење, за постигнување не само
една катарза во обштеството после големите индиции за криминал. Не тврдам дека некој ќе лежи во затвор. Факт е дека секој треба да докаже својата невиност, судо да каже кој и што се огрешил во текот на своето владење, но ако таа катарза не се доживе, ни една друга тема во Македонија нема да биде важна. Ова го зборам од аспект дека во моментов сите се повикуваат на правда. Граѓаните кои што гласаат за промени, гласаат пред се заради враќање на правната држава, а она што во моментов доминира на сцената се други прашања. Не велам дека тие се помалку важни, но по сила на пропагандата или не знам како, сепак се наметнаа на првата линија на фронтот во наводници. И сега нашето внимание постојано е окупирано со декларацијата која што неправедно доби име платформа. Декларацијата на албанските партии, чи барање се содржат и во нивните изборни програми, колку што можев да видам, е направена едно претворена во едно бостанско плашило, како да го наречам, не знам. Меѓутоа, без оглед на тоа, мислам дека и партиите подписници на таа декларација не направија се за да ги смират и рационалните стравови кај граѓаните, дека тоа ќе значи распаѓање на државата, федерализација и така натаму. И пред почетокот на емисијата со господинот Цела малку разговаравме, значи последниве денови гледаме разни снимки со негови изјави. Тие... По, додаја прат пјес пак ме вон të флясен пред декларатат е бërен га зоти Села, че јан përдору шумë нëпër медија. Зоти Села, дони të репликони, апо të vazhdojmë edhe me kolegu Murat? Unë nuk e di se si është për këthyër, unë kam thënë për këthimin e të drejtës. Dhe e drejta është kuptim shumë i gjërë, jo vetëm shteti së drejtës. Nuk e di se si ka ardhur për këthim. Dhe në këthimi është e drejtë, që gjua që unë pësot e flasë, ti thuet gjuhë Shqipe dhe jo gjua që e flasim 20% e populatet dhe që është ndryshme nga gjua Macedonës. Po, është e drejt që të kemi një bugjet të decentralizuar dhe jo gjithë shka e centralizuar si që është deri tani. Është shumë e drejt që të dekriminalizohen institucionet e shtetit dhe gjithë se cili, unë më pëlqen ideja që tha, nuk jemi ne për të futë në burg njërës, sepse ne kush jemi që të fusim njërës në për burgje. Në fundit duhet vetë sistemi gjyqësor t'i thirre para përgjegjësisë dhe njerëzit po ta kenë të drejtën që ta mbrojnë veten dhe në qoftë se kanë bërë shkelje patjetër se duhet marrin dënimin e merituar. Po kam përsëritur disa herë, drejtësia e turmave është zakonisht udhëhiqet nga kryehorët dhe ka një rast në histori për shembull, po them. Turmat ishin ato që dënuan Jezu Krishtin, apo jo? Dhe nuk është kjo drejtësi që të cilën neve dhe ka tendenca brenda shoqërisë duke marrë drejtën gjithë se cilit i thuhet kriminal, që të instalojmë këtë lloj drejtësie. Unë nuk do doja ta shoh këtë logjikë të së drejtës këtu në Maqedoni. Zela, unë doja të lidhesha te çështja e vendimit tuaj për qeverinë, megjithatë ju fillut të flisni për drejtësinë, për gjuhën shqipe, për domethënë përcaktimin e gjuhës shqipe si gjuhë shqipe dhe jo një gjuhë 20%-shit. Megjithatë ende nuk keni një vendim, thoni se nuk keni një vendim për të koalicionuar me mandatarin i cili duhet të jetë lideri i LSDM-s, i cili tashmë në programin e tij, i cili ne prezantoi nga Selia Partiake ditë më parë, veçme ka bërë të qartë se ligji për gjuhën shqipe i cili do të implementohet, do të zbatohet nga qeveria e tij, do të jetë i cunguar dhe ai nuk do të pranonte që shqipja apo dy gjuhësia zbatohet në kartë monedha dhe në uniformat e forcave të sigurisë të Republikës së Maqedonisë. A mendoni se po reteroni nga qëndrimet tuaja para elektorale, sepse ne dim, ju kemi ndjek dhe ju para zgjedhjeve, vazhdimisht keni thënë se angazhojni për një shtet binacional, një ligj i tillë i cunguar, nuk mendoj se mund t'i bëjt barabar shqiptarët me Maqedonasit. Po të një e kontradiktorë. Jo. Pse, thuaj që s'kam vendim për ty në qeveri, apo dhe nga nga tjetër e teroj. Pikrisht, këtu është kontradikta, sepse... Jo, është kontradiktora e të që thua, unë prandaj... Jo, kontradikta është ajo që thoni ju, sepse po t'ishit të prerë, do të thoshit se s'do hymë qeveri. Për pra, sepse as ligji për gjuhën, as programi qeveritar dhe as qeveria nuk bëhet me një preskonferencë që organizon dikush. Mira, të janë qëndrime, aja është program me cilin
Tani, a ka mundësi, ka mundësi unë të them percepcionin tim për atë preskonferencë? Unë e kam thënë edhe në paraqitje të tjera. As pak s'ka nevojë as zoti Zoran Zaev, as Jadin Sela, as Alia Meti, as kujtë Nikola Gurevski, ndoshta ka nevojë për një gjë të tillë, që dalë bëjë një preskonferencë që t'i arsyetohet veprimeve të presidentit shtetit. Sepse e tillë ishte paraqitja, të cilën ai e pati atje. T'i japë arsyetime që asgjë nuk rrezikohet kujtë ardhmëria dhe tërësia territoriale e shtetit me këtë. Dhe për mua, ai tregoi dobësi. Fund fundit, ne akoma se kemi seancën konstituire të parlamentit dhe flasim për program qeverie. Akoma nuk ke mandatar dhe flasim për program qeverie. Duhet gjërat të shkojnë faza faza. Dhe ai, sepse miro është që deklaratat merret si etër, arsyetoi veten me një pasus në fund që tha i ftoi edhe partit tjera në shkruse të që japin mandatin për kryu qeveri, që të kontribojnë me, kudim, me mendimet e veta në këtë program qeveritar. Kjo do të thotë që pra, gjërat do të debatohen, apo, për debatuar. Sepse, unë nuk jam ekspert kushtetus. A zoti Zaev, jo, ta, besoni se zoti Zaev, ja, ta mbaroj mendimin njërë, pas të e pyrë, s'ka problem. A zoti Zoran Zaev nuk është ekspert kushtetus, apo. Çfarë dua të shoh unë të zoti Zaev, të Nikola Gruevski, ke çdo politikan këtu në Maqedoni. Du të shoh që po ndërtojmë një klasë politike që nuk ka qasje refuzuese ndaj temave dhe debateve të cilët hapen. Du të shoh një klasë politike e cila nuk paragjykon. Një popull tërë me cilin historikisht u i ka ndarë hallet, dertët, problemet në varësi të fazave të historisë. Apo. Dhe prandaj, mund duhet sinjali që është i gatshëm dhe është ndryshe nga një koncept i vjetër që duam ta luftojmë dhe që gjithë populli e luftoi dhe shqiptarët ja dëshmuan. Zoti Zaev edhe me vot ditën e zgjedhjeve apo. Unë du të shoh disponimin që është i gatshëm për të ulë, për të biseduar dhe për temat të cilët nuk duhen tjerë të bisedojnë. Dhe tani, ai nuk është ekspert kushtetues, as unë nuk jam. Paraja nuk është territor. Nuk duhet të jenë ekspert kushtetues. Paraja duhet parë nga aspekti që 30% shqiptar e mbushin buxhetin me para dhe e mbajnë gjalla të para. Deklarata e përbashkët e thënë këtu, ja po e them shumë këtu në këtë televizion, është ka vlerat e asaj ku jemi nisne. Bashkimi Europian në esencë është diversitet kulturash dhe gjuhësh. Në paranë e bashkimit Europian i ke gjuhët dhe shkrimët e gjithë popujve të cilët jetojnë në bashkimin Europian. Me gjitha të zotë Sela, gjuhë tjetër përdor një para fushatës elektorale. Jo angazhojt shqit për një shtetë binacional që asë një pik, asë platformës përbashkët që ju e keni firmos me parti tjera dhe asë programi zotit Zaev nuk qënë drejt shtetit binacionale, respektivisht drejt barazimit shqiptarve me Macedonasit. Për këto çështje, edhe pa qenë ekspert kushtetues, ne dim se duhet ndryshime kushtetuese për cilët zoti Zaev ka thënë se nuk i pranon. Dhe pse duhet kemi ende dilema, a do të koalicioni me Zaevin apo jo? Edhe në këtë rast nuk janë as 2/3 të votave. Po, pse atëherë duhet të kemi, dilema? Riat. E dini sa vota ka marrën sa deputet? Megjithatë, pavarësisht asaj, nuk si pavarësisht, po pavarësisht asaj nuk duhet të reterojë një asnjë parti. Sa vota kemi marrën? 36.000. Kemi marrë gjithsej 3 deputet dhe i kemi humbë zgjedhjet dhe un kam pranuar rezultatin në ditën e zgjedhjeve. Dhe un nuk kam reteruar nga deklaratat e mia. Po ajo që është në plan të parë, sepse këtë e kam thënë fushat, në varet si në segment të fushatës e kap. Unë kam thënë, mi jep një mandat, e po se thoni gjithë, mi jep një mandat, një vot më tepër dhe unë do i bëj bashkë gjithë partitë politike shqiptare në një tyres, që bashkarisht të realizojmë platformën e aleancës për shqiptarët. Kam thënë tjetër, në që ofse i humbë zgjedhjet, unë do t'ja për krahin partisë fituese shqiptare dhe të bëjmë pjesë e realizimit platformës saj politike dhe e kam thënë, brenda 100 ditësh letë realizoj vetëm një çështje, gjuhën shqip. E kemi thënë të deklaratën në të studio. A mendoni se ligji aktual për gjuhën shqipe barazon gjuhën shqipe me gjuhën maqedonase në Maqedoni? Cili ligj? Ligjin që e keni propozuar ju dhe që e po diskutoni me liderin e LSD-s domosdoni. Ja, ja, ke dëshirë ti ush në debat tani shumë, nuk mos japim këtë karakter të dialogut. Sepse ka të respektojmë tjetër. Ju dy përmbylleni pak si më shpejt. Nuk është mirë të flasish për ligjin, Riat, kur nuk e din cili është ligji. E din ti kush është ligji.
Unë e di se po jo, nuk e din. Po jo, po prita them. A, cili unë e di se mandatari i arshëm për kryeministër nuk do të pranoj që dy gjusia të zbatohet në kartë moneda dhe jo, në kartë moneda. Nuk e di. Po, aja tha publikisht. Jo, mos paragjyko, nuk e di. Dhe pastaj tha, ta diskutojmë programin qeverisës, okay? Dhe ishte rezultati një pyetje gazetare. Do vinte gjitha çështjet një nga njëra. Ishte shumë i prerë. Dhe pasë nuk do të pranoj ndryshime kushtetuese, sepse përmes ligjit zoti Sela, besoj se edhe ju pajtoheni, nuk mund bëhet gjuha shqipe zyrtare me nuk mund barazohet me gjuhën maqedonase, dhe këtë e thonë gjithë ekspertët ligjor. Gabime keni. Tani, për gjitha çështjet të reja të zotit Sela. Unë kam dëgjuar ekspert ligjor, të cilët tjetër gjë flasin ndeja, tjetër gjë flasin në një televizion publik. Ju besoni se me një ligj mund barazohet gjuha shqipe me maqedonisë. Qëndrimi im është që gjuha shqipe duhet rregulluar me një fjali, të zëvendësohet amandamenti 5 i kushtetutës. Po këtu pra po flas. Po për këtë po flas. Çfarë propozon Riad ti? Jo, unë s'duhet propozoj. Ju jeni ata që duhet propozoni. Unë jam po ju pyet. A shumë insiston që ke propozim konkret? Që dele vërteta, që dele vërteta. Cila është e vërteta? E vërteta është se nëse do të ketë, nëse do të ketë ligj. Ja po ta them vërtetën. Meqenëse kemi 2/3 të votave. Flas vërtetën time. Subjektit politik që unë përfaqësoj. Në qoftë se s'do të ketë ligj që ta do ta shfrytëzojë në maksimum të drejtën kushtetuese të përdorimit të gjuhës, nuk do të ketë për krahën time asnjë përbërje qeveritare. E ndërkohë nëse nuk ka asnjë çat vërtetë don tjetër, nëse nuk ka për krahë asnjë qeveri. Me konstatim që ne nuk kishim dorë nga ndryshimet kushtetuese. Zoti Sela, funksionon koalicioni Aleanca për shqiptarët? Besoj që po. Atëherë pse Rilindja Demokratike e Vesel Mehmeti deklaroi se do të marrë pjesë në qeveri kur jeni koalicion? Aleanca për shqiptarët nuk shkrin subjektet politike që janë pjesë të aleancës. Ato kanë drejt që diskutojnë, të sjellin qëndrime, nuk e di, ndoshta edhe qëndrimi jonë në të ardhme do të jetë mund të jetë në kundërshtim me qëndrimin e tyre dhe pastaj do duhet të ulemi dhe të ndërtojmë qëndrim të përbashkët. Autonomia e subjekteve politike brenda aleancës është i ruitur dhe unë e kam thënë edhe herë tjetër këtu, unë nuk jam kryetar i asnjërit nga këto parti politike që janë kuadër të aleancës, dhe as nuk pretendoj të jem tillë, i tillë. Unë jam kryetar i Lëvizjes për Reforma PDSH. Dhe çdo subjekt politik ka drejt të mbajë mbledhje, të ndërtojë qëndrime, të mbajë preskonferenca, të deklarohet, po janë të atyre. Mirë, atëherë më duhet bëj një shkëputje publicitare, rikthehemi pas pak në studio. Jemi rikthyer në studio. Blazhevska, deshët ndërkohë dhe ju të ndërhyni në debatin midis Selës dhe kolegut Murati. Pa ne bi na dopolnila, jas kako građanin, ne samo kako novinar, su žalost možem da konstatiram deka zrelosta na građanite, glasačite i albanci, i makedonci i site što glasa za demokratski promeni, nivnata zrelost mislim deka je pogolema и на повисоко ниво од зрелоста на политичките елити, кои што во моментов се на политичката сцена во Македонија. Овој тип на дискусии, кој што имплицира дека некои прашања институционално треба да се решат, едноставно сметам дека во старт не дозволуваат Македонија да дојде до фаза на институционално решавање, затоа што во предворијето на тој процес веќе се ставаат сопки. Такви некакви нотки забележав и во излагањето на господинот Цела. Значи, не можете ничи излагање, нека и на Заев и на било кој да го оценувате како слабост, бидејќи тој просто беше повикан од граѓаните и оние кои што протестираат и оние кои што не протестираат, да образложи што би содржала идната владина програма врз основа на усогласувањето на изборните програми меѓу партнерите со кои што тој разговараше кога ги доби подписите за да го побара мандатот. Депрти Дашмуар Ивановиќ нук шкелет карактери унитар, а шо иште një ndër arsyetimet? Значи сега со овие... Фаш мендимин тим, па. Не, добро, во ред, ако може јас да се доискажам. Значи, без оглед што председателот излезе од своите уставни надлежности, се додаде одредени
по него додадени услови, кои што исто така волонтаристички ги толкува и оценува што, кон што води и така натаму. Мислам дека овој тип на дискусии, некакви сега, веднаш, гаранции за ова или она, ја хранат токму таа во наводници политика што сега председателот Иванов ја води, односно го ја хранат реториката на оние кои што секој ден повторуваат дека се насоката кон која се оди е поделба на Македонија. Оној кој во овој момент не може да препознае дека духот на промени подразбира пред се дебата, институционална дебата, каде што и политички, и уставни експерти, и друг тип на експерти ке разговарат. Без тоа да биде веднаш, сега и под овие услови или ова или она, тоа е политика на исклучивост, не е политика на инклузивност. Во политиката ништо не се случува преку ноќи. Ниједен компромис, ниједен договор, ниједен напредок не може да се постигне со ваков речник. Затоа велам, ако сакате инклузивно општество, морате и преку личен пример да дадете шанса на инклузивноста во смисла да се отвори таа дебата што пошироко, никој не губи ако има некаква дебата. Ке се изнесат аргументите. Затоа некои исклучивости кои што сега се случуваат, мене не ми даваат надеж дека некои политичари го сфатиле духот на времето и дека се подготвени во овој момент да дадат придонес демократските процеси во Македонија да се случат. Што? Кој како сака нека ме свати, меѓутоа јас се прашувам дали во моментов на сцена не е некаква политика од, еве, така наречен тројански конј, кој под параванот на желба за промени и за ова и зона, всушност ја помага политиката на досегашната владејачка елита, конкретно на ВМРО-ДПМН. Зоти Селя? Ми ке чаре мун тем, че нук подеѓоват ајо че семун кту. По мун дојат че от штрембогат ајо че чендримата цилет по и шпрех ту, dhe pyetjeve që u përgjigjëm, apo, në të njëjtin stil siç po bëhet këto ditë ose këto javë, kur po merren deklaratat e mia nga ana e VMRO-DPMN-s dhe nga ana tjetër nuk shoh që ndryshojnë edhe pjesë tjerë të shoqërisë dhe po paragjykohen. Apo, kjo lloj qasje ndaj kësaj çështje është që unë jam për debat. Nga ana tjetër harrohet që debati institucional dhe gjithçka patjetër se duhet fokusohet vetëm me një çështje. Shqiptarët heshtin. Shqiptarët mos gëzojnë as pak të drejta më tepër se sa ju lejon korniza. Dhe brenda asaj kornizës mundësisht të vendojmë edhe një 100 korniza të tjera në mënyrë që të bëhet jeta skëter dhe çdo ditë me këtë ritëm që e shohim për ditë hikin dhe të shkojnë ku diun nga sy të këmbët. Këto dhe politikash për ne nuk janë panjohur, sepse i kemi parë me vitet të tërë. Apo, kuj bara da se kudim, stavat Albancit e vo ramke, i vo druga ramke, i vo treta ramke? Kuj bara? Kuj go bara? To kažete konkretu së njëmi prezime. Nuk e dija e dëgjoni vetën. Ju thoni, që ne duhet heshtim, sepse për çdo gjë që flasim ne, për të drejtat e shqiptarve, këtë do ta shfrytëzonte VMRO-ja për planin e saj. Kështu ishte, domethën përmbledhja asaj që that pak më herët. Apo ju jeni Rekov institucion, ako sakate institucionalno da se rešat prašanjata, treba da dozvolite toa da se sluči vo institucijite i tamo da se otvore, a ne prethodno da ne nuk kemi dal as në mal, as kemi dal në rrug të kundër përgjigjemi thirreve dhoma gasi për shqiptarët. Por ne insistojmë dhe në çdo deklaraton themi të mlidhet parlamenti dhe atje të zhvillohet debati. Po ka një çështje që duhet ta kuptoni gjithë. Falni që ju u drejtohem, por edhe gjithë opinionit. Sa herë që e dini çfarë duam në shqiptarët në Maqedoni? Po e do ta citoj ish kryetarin e PDSH-s, liderin e PDSH-s. Duam të kemi dy duar, dy këmbë, shqisat, syt, veshët dhe gjithçka. Dërsa ju e di çfarë thoni vazhdimisht? Për alegori, po ta them për krahasim. Ju vini dhe thoni, jo, shqiptarët mund t'i kenë duart, sytë dhe veshët, po po u amarin dy këmbët.
Dhe vin pastaj kompromisi faktorin ndërkombëtar dhe thon hajtë po sjellim kompromis, po u marrim një këmbë shqiptarëve. Ne nuk po flasim tu për gjuhën maqedone. A e keni pa diku subjektet politike shqiptare në deklaratën të cënohet e drejta e përdorimit të gjuhës maqedone? Askund. Ne nuk themi që duam të marrim paratë strumicës të sjellim strug ose të ohrit të çojmë në Kërçof. Ne themi paratë e Kërçovës letrin në Kërçof. Dhe jo të vinë në shkupin 2014 dhe çajiri të jetë me kushtet infrastrukture si në Mesjet, në ndërkohë që shkupi pjesa nga Vardarja ndetjet me infrastruktur, me kopshte. Koga velite që vije doni... saga të soje da bide me bez noze, može li da mi adresirate točno koj go bara to, albancit të dima to që i race da ne ima noze? Po që zhvillohet debata, ju pak më herët thot, ti lejmë koj... juve, thot. Ti lejmë gjithë tema tjera, ta zjerim shtetin e së drejtës, kështu e thot. Okay, a jeni juve që gjuhës shqipet i thuhet gjuha që është mbi 20% e popullatës që është ndryshme nga gjuha maqedonase. Jeni dakord me këtë definicion? Ju personalisht, ja popullis. A duhet kështu ti thuhet gjuhës shqipet? Molçëm zato Dali, që po slushëm prevodot. Do ne mi e problem, jo në makedonski që ti zboru. Da, zboruvajte Dali në makedonski, da. Dali ste vije za definicijata në albanski ot jazik, jazik koj go zboruvat na 20% od naselenijot i koj je različen od makedonski ot jazik. Тоа го пишува во уставот. Дали сте вие за таква дефиниција? Ако се однесува до мене, јас сум за. За таква дефиниција? Да. Тогаш нема што да зборам со вас. Дали вие сте за дефиниција иста би била, бидејќи таква дефиниција, знаете ли каде постои? Чекайте сега. Во српското кралство, не, не. За албанскиот јазик. Значи, сега... со жал, треба да ја кажам дека останати се негде минатиот век. Нема јазик кој го зборуваат над 20 или под 20%. Има албански јазик во држава, има македонски јазик во држава, имате турски, ромски, влашки, значи српски јазик. Албанскиот јазик треба да биде тука се состојат и тие потреба секаде каде што е тоа според потребите на граѓаните. Знаете ли каква навреда ми направивте вие сега мене? Зошто ви направивте? Се работи за јазик кој јас го имам учен од мојата мајка. Добро, мајчин јазик. Дали ви го одземав јазикот? Јас реков дека тој треба да се употреби. Не, за дефиницијата да стои таква. Зошто? Јас не. Дај ми аргумент. Дај ми аргумент. Зошто? Уставот така дефинира. Ама уставот не е Библија, ниту Куран. А јас сум над уставот, сакате да кажете. Не, вие сметате... можете да го кажете вашето мислење околу ова работа. Јас сметам дека јас ве прашав, знам јас како се устав. Да? А со закон може да се помине од таа дефиниција во албански јазик. Само со еден член. Јазикот кој го зборува на 20% од населението и кој е различен од македонскиот јазик е албанскиот јазик. Точка. Вака сега. И знаете зошто е таа дефиниција? Не, не, не. Да се вратиме малку назад. Јас ке ви го кажам моето мислење. Не, не, со не, не, само да го завршам. Знаете зошто е таа дефиниција? Да. 2001 кога се правеше рамковниот договор, Охридскиот рамковен договор, тврденијата на македонскиот политички блок, уште ден денеска има такви тврдења. Беа дека албанците се негде 14%. Ние тврдевме дека сме 30%. Затоа остана таа дефиниција, за да после се направи попис 2002, јасно е кој е населението кој е над 20%. Сите тие, што се за таква дефиниција? Знаете зошто е таква дефиниција? Да биде привремена, државата да работи за да тој народ падне под 20%, нели? Кога е привремена дефиниција, и после Македонија да има само еден службен јазик и така натаму. Еве сега, дозволете сега. Значи јас, ајде, мене не ми интересираат квотите. Не ми интересираат процентите. Јас не треба да ви дозволам вие да се занимавате со мојот јазик. Оставете сега. Имате таков пристап. Тоа е проблемот. Ние ви дозволаваме вие да се занимаваме, да се занимавате со нашите кучи, со нашите проблеми. А вашето си е ваше. Не, не, нема ваше и наше. Ама тоа е вашиот пристап. Тоа е вашиот пристап, не знам дали се слушате. Јас ви кажав што, вие ме прашавте дали се согласувам, јас ви кажав дека тоа го предвидува уставот. Мене ако ме прашате како граѓанин, вас ме прашав. Велете си. Значи надвор од тоа што го вели уставот, јас не сум против без оглед на колку проценти одредена етничка заедница е застапена, правото на употреба на нејзиниот јазик да биде врзано за процентот или ограничено со тој процент. Тоа го мислам за сите етнички заедници во Македонија. Не е во ред, значи.
Молам? Не е во ред, значи, тоа, да има проценти во Уставот. Да. Значи, сте за да се значи, промени Уставот. Значи, некој и да е застапен со 2% како етничка заедница, не значи тоа дека на 2% треба да му биде сведена можноста да ги ужива своите демократски права, дали се однесува на јазикот или така натаму. Значи, не, бројките, квотите да не се врзуваат со правата. Меѓутоа, начинот на кој може да се дојде, да се постигне тоа, не е ова, не е ова исклучивост која што вие во моментов ја промовирате. Сега, ако јас треба да стана, да го употребам вашиот речник, треба да речам дека после онаа снимка, вие велите дека е стара 3 или 4 години, кај што вие велите дека не ја признавате македонската химна и македонското знаме, јас треба да речам, што имам да разговарам со вас? Очигледно, ние не живееме во иста држава. Така? Така е. Ако имате прашање, јас можам да ви одговарам без никаков проблем. За сите мои изјави. Видате. Значи... Дали некој ги прашуваше албанците? Кога се донесе Уставот 91, тоа знаме, тоа химна и така натаму. Се нешто ќе ви кажам. Никој не прашуваше. Ама... Ние не се наоѓаме самите себе си во тие символи. И сега, сакате да ве лажам? Не, само нешто да ви кажам. Така размислувам. Не. Затоа, кога се донесува устав, кога се донесува химна, кога се донесува знаме, треба да има, поширока дебата кај граѓаните, кај етничките заедници и така натаму. Не туку на брзина да се носат и да се вметнуват некои прашања. И после да му кажаш на другиот, почитувај го. Не е тоа вред. Знаете што? Не е тоа вред. Морам само вас, извинувам, колега. Значи... Мислите, еве ке ве велите, никој не ги прашува албанците. Не ги прашувал во добро, што се однесуваше за значи, темата. Еве јас, ако сакате така етнички да разговараме, некој ги прашали македонците кога беше сменето знамето. Кога беше сменето знамето? Знамето, да. Која година? Кој предходното. Кој е знаме? Значи, сакам да ви кажам... Она знама која беше вметнато кај нас? Председателот Киро Глигоров да? Истрпе многу критики заради промена на одредени државни симболи. Меѓутоа, во одреден момент се покажа дека побитно е членството на Македонија во Обединети нации и да биде член на светското семејство на народите, отколку денес да биде една неополчана ливада и територија на која се... Ако вие прифаќате метнати решенија, кој некој ќе ви каже, вака треба да биде, тоа е ваш проблем, не е мој проблем. Сакам само ви кажувам дека има одредени моменти. Не можете вие само да тврдите вас некој не ве прашал. Значи, да речеме... значи, два моменти се испуштени во 90-тите години за која требаше да има дебата за знамето. Првото, кога се направи едно решение кој требаше да се смени, и второто, кога се направи плюс другото решение, пак бевме исклучени од таа дебата. Значи, ама зборуваме дека дебатата е потребна и за тие прашања. Но... Тоа не значи... 26 години се поминат. Ама сега зборувате вие во моментов. Но тоа не значи дека до моментот дека не се отвори дебата демократска за сите тие прашања, дека нема да го признавате знамето или химната. Знамето на Македонија, кој символ го има? Сонцето. А сонцето чиј, на кого му припаѓа? На македонците етнички? Не, не е вистина. Им припаѓа на сите. Така? Се. Значи, кој е идеолошкиот символ во наводници кој во моментов вас како етничка заедница ве загрозува затоа што на знамето има сонце? Го има и на многу други држави. Сакам да речам, некои теми се просто наметнати и непотребно. Кому нека пазвен досор фламорин Македонас, но кажеш се нука е пранон фламорин. Персоналист, кам дрет мендими тим. Политикан на Шибдар, шухен për толерансен, до пëthën, дај баш qytetarve Македонас, që ofte politikan Shqiptar Macedoni, por edhe ata politikan në rajon. Me gjitha të Zoti Sela, pa tjetër prap duhet ju them se s'keni qëndrime konstante. Domthon, paraprakisht na that se ligji për gjuhën shqipe e barazon shqipen me maqedonishtën, ndërkohë që kolegës po i thoshit, po i flisnit se duhen ndryshime kushtetuese për të barazuar shqipen me maqedonishtën. Dhe un prap këtu insistoj, domthon, për çështjen e koalicionimit me Zajevin. Zajevi dhe gjithë politikanët tjerë Maqedonas thonë se nuk do të lejojnë ndryshimin e kushtetutës për avancimin e gjuhës shqipe me kushtetut. Cili është qëndrimi juaj këtë? Po
Përgjigja një për një, për një dhe më pyetur se përgjigja një qiner. Jo, po... Po tani, unë nuk e di, ndoshta pak të në kësaj u detyrova zonjës fjallë, ose se, sepse, keni, do më thonë, keni përgjigja tjetër për zonjën, po jo, mos kam përgjigje tjetër, unë detyrova që ti flasë maqedonishtë që ta kuptojt që mos prese përkthimin. Edhe unë e kuptova dhe maqedonishtë dhe shqipa. Dhe kësaj përgjigje, unë i dha, kësaj pyetje i dhash përgjigjen pak më herët. Për këta i thash që definicioni që është në kushtetut për mua s'është në rregull, dhe nga i definicion me liq do kalohet në gjuhë shqipe, në definicionin, këta e dëgjuat. Apo, tani, kushtetuta, e di çfarë pengon, pengon përdorimin e gjuhës shqipe në gjithë territorin, po, e vërtet është. Pengon përdorimin e gjuhës shqipe në marrëdhënien ndërkombëtare. Po, po pse? Ndërsa, po mirë tani. Numrat për ndryshime kushtetuese nuk janë. Atëherë, ja, doni tani mos ja japim për krahin, as Zaevit, as kërkujt, dhe ta thellojmë krizën. Këtë kërkon. Po ta duash këtë e bëjmë edhe këtë, s'ka problem. Po mund ta thoni krizën. Po tani unë nuk e di çfarë kërkon. Po retironi për shkak, po retironi. Nuk retironi për zotëri, nuk retironi. Unë ta thash pak më herët, sepse po e shndrojmë në debatin në diçka kot. Ke, ku di unë e ke zgjedh një pyetje nga fillimi dhe të njëjtën më përsëri sa erdhën fjala. Po po me kët temë ju gjatë gjithë fushatës elektorale jeni marrë me gjuhën shqipe, prandaj po. Por ja ju thash unë, qofse fitoj zgjedhjet, megjithatë, edhe nëse humb në zgjedhje, më pra më përsëri pyetjen këtu tani. Po, megjithatë, nëse humb zgjedhje, çfarë do të thotë nëse humb në zgjedhje, duhet të retiroj. Oriat, oriat. Nëse humb zgjedhje, kam thënë, do t'ja jap për krahën partisë fituese dhe brenda 100 ditëve. Ja, po prit ta përfundoj se e bën një pyetje. Brenda 100 ditëve do kërkoj vetëm një çështje të bëj. Ai le të bëj 10 çështje. Le të bëj gjuhën shqipe zyrtare. Ashtu si mendon ai që duhet ta bëj? Ashtu si mendon. Me që tjetë në kushtetut gjithshka, që u thash të respektohet, të shfrytëzohet maksimum ato që lejon kushtetut, atë këtu s'ka asgjë të keqe. Po edhe në drejtim që diskutuam edhe pak më herët tani. Apo, në qoftë se nuk e bën, kam thënë, dhe mashtron, si të kalojnë 100 ditë, shqiptarët do duhet gjithë të bllokojnë parlamentin me çadra atje. Mjaft nuk duhet shqiptarët vetë, ne si opozitë, të lejojmë që dikush t'i mashtrojë përsëri shqiptarët. Kështu do të jetë, to janë standardet reja. Demokracia në fund fundit është përgjegjësi para premtimit që jep. Kaç çfarë do të thotë? Çfarë nuk kuptoni me fjalën mashtrim, sepse që në fillim ne e kemi qartë pozicionin e Zaevit për gjuhën shqipe. Po nuk e ketë qartë. Si se kemi pozicioni qartë. Pozicioni i Zaevit, edhe i Gruevskit, edhe i gjithë tjerëve, që ku di unë, edhe i Zjadin Selës, edhe i Ali Ahmetit dhe deputetëve që janë në parlament, për gjuhën shqipe, do të jetë kur do të vinë në renditje ligji për gjuhën shqipe dhe kur do të votohet. O njerëz. Ata mos u merrni, sepse, dëgjo. Unë dua një debat mirëfill dhe gjërat, dëgjo, po krijohet një haos këtu në krijimin e opinionit publik. Dhe njëta po transmetohet edhe këtu. Transparencë thuhet. Unë transparent duhet të jem me ju në momentin që do të harxhoj diçka tuaj. Në momentin që do të kem qeverisjen dhe do të menaxhoj me paratë publikut dhe qytetarit. Në këtë fazë kanë nevojë subjektet politike që të mos ndodhë kjo që ndodhë, që disa gjëra të debatohen. Ne akoma s'kemi marrëveshje. Asnjë marrëveshje s'kemi. Pse ju keni dëshirën të dini gjithçka kur nuk është arritur marrëveshja? Kur do të bëhet marrëveshja do të jetë transparente. Dhe sepse të gjithë nuk janë për këtë që po na ndodh rrugëve. Po nga ana tjetër, pa përjashtim të gjithë japin kontributin e tyre që ndodhe kjo. Që ta përmbyllim, Ria. Që ta përmbyllim, rrugëve, partisë shqiptare janë shumë të heshtura. Do me thënë, që ta përmbyllim me një... Pikrisht, qëfar do ndalti, unë them që ne kemi nda mëndjet vdesin, po lëkurën e kemi shtrejnë. Jo, mund të dëgjoni vetëm një sekond. Do të ta them. Zotë Sela, do të dëgjoni vetëm një sekond. Kemi një situatë. Ju duhet të afroni, të ofroni strategji për këtë ose të na tregoni se si do dilet nga kjo situatë. Tani. Të mlidhet parlamenti, të zgjidhet kryetari parlamentit të informoj presidentin që ka mandatar, mandatari t'jape mandatin. Për të iksaj, a keni strategji? Unë do strategji, po për të mlidhet parlamentin duhet 20 deputet. Unë nuk i kam 20 deputet. Të e din? Keni parti shqiptare? Cilët parti shqiptare? Me ato që keni firmuar, me ato që keni firmuar deklaratën e përbashkët. Sa deputet kanë partia shqiptare? 20 deputet. 20 deputet. Po njëra nuk është brenda. Tjetra pranon takohet në Prishtinën, në Tiranë, nuk pranohet në Shkup, nuk takohet në Shkup. Drejtoja natyra pyetje. Jo,
Ja drejtoj gjithë liderët. Zotë Sela, si opcion, përjashtohet votimi i qeverisë në kuvend pa mandatin e presidentit Ivanov, sepse ai tani është edhe në përvizita zyrtare, mandatin si duket po e mban në xhep me vete kudo që shkon, edhe pse ai është vetëm një akt ceremonial më tepër ta themi. Mandati që e jep presidenti është akt vetëm formal. Po. Në kushtetutë është shumë e qartë. Kushtetuta thotë presidenti i shtetit është i obliguar. Po ja që janë mbyllur syt, kashi kushtetutës. Tani duhet merremi me Mezaevin, me Selën, me Ahmetin, me Bilalin, me gjithë vetëm me atë që ka mbyll syt mbas kushtetutës, po merremi. Apo? Ky popull duhet dalë dhe ta bllokojë presidentin atje dhe ta nxjerr jashtë presidentin që po e krijon këtë krizë. Ka një fajtor që po... Po nuk pyt për këtë ti mu. Po për këtë po y pyse. A ta një pyt për këtë. Cila, jo, ju thash edhe ma erët, po duke se nuk e dëgjuat. Në momentin që presidenti po ti ndërhyn, informohet presidenti, ja dhe se në regulore parlamentit, thot që kryetari i parlamentit duhet ta informoj presidentin e shtetit që ka mandatar. Sepse fundja mandatin e jetë që e japin qytetarët. Kur presidenti refuzon me... Pra, me javë apo me muaj që ta jep mandatin, çfarë duhet ndërmarrë? Atëherë nuk ke institucione. Atëherë nuk ke institucione riad dhe ti nuk bën përjashtim nga gjithçka që duhet bësh, edhe ti edhe unë jemi të barabartë. Personalisht jeni për opsionin, zoti Sela. Personalisht jeni për opsionin zgjedhjen e qeverisë nga kuventi? Personalisht jeni për opsionin e zgjedhjes së qeverisë nga kuventi? Jam për opsionin që zgjidhet qeveria nga kuventi. Por fillimisht, ne nuk mund të sillemi njësoj si ato tjerët. Ne nuk duhet të ngjajmë njësoj me Ivanovin. Në qoftë se ai shkel kushtetutën, ai duhet të përgjigjet për atë. Ne nuk duhet të përgjigjemi me shkeljen e radhës kushtetutës. Ne duhet të përgjigjemi me atë që parashef kushtetuta dhe rregullore. Të mlidhet parlamenti, populli ka drejt protestoj, jo një ditë, 365 ditë, çdo vit ka drejt e drejta e protestës është e garantuar e kushtetut. Ashtu siç me kushtetut është e garantuar e drejta e ushtrimit të veprimtarisë publike, e drejta për shkuar në vend pune, apo? Tani, ne kemi drejtën dhe kërkush nuk na mund na merë të drejtën që ne të shkojmë në parlament, të thirët seanca e parlamentit, të vendoset kryetari i parlamentit të informoj presidentin, dhe presidentit duhet pritë 10 ditë nuket e ka afatin që të përgjigjet, prej ati momentit. Nuk kam vetur edhe... Arda, prej ati momenti që presidenti nuk do ja përgjigje ato 10 ditë, jo përgjigje pozitive ose negative, po përgjigje që se jep mandatin brenda 10 ditëve, lirish si të kaloj dita e 10, mund të mlidhet parlamenti, ta zgjedhë qeverinë, dhe kjo qeveri është shumë në konform kushtetutës, dhe për këtë le deklarohet gjykata kushtetuese. Ivanovi është i njëjti që shkel kushtetutën dhe ne mundohemi tani të veprojmë mbas rregullave të lojës që i imponojnë ato që krijojnë haosin. Këto lloj haosi ato do e kontrollojnë kush tjetër? Muzdi, për këtë variant të shprehur edhe kundër edhe vetë lideri LSDM-s Zoran Zaev, ai ka thënë. Atë s'po ndryshon ka shumë nga Ivanovi nëse shprehet kundër kësaj. Muzdi, ç'a të them? Atë duhet të kemi kujdes mos po mendojmë që po heqim një klik dhe po vendojmë një klik tjetër që ndryshon formë, po nuk ndryshon në esencë. E thatë edhe ju më herët zoti Sela që në rrugët e Shkupit veçmë po protestohet. Unë nuk kam një preferencë personale. Unë dëgjoj që duhet dal nga ky debat. Tash tutje shqiptare duhet ta bëjnë qartës. Jo qeverisje me asnjë subjekt politik që udhëheq kampanjë dhe merret me ne dhe udhëheq kampanjë kundër nesh. Jo tash, por edhe mbas 100 vitesh. Sepse ne nuk kemi formë tjetër se si t'i bindim njerëzit. A më keni dëgjuar mu dikund të flas kundër popullit Maqedonës? A më keni dëgjuar në njerë të flas kundër, ku diun? Po ka pasur, të drejtës të dikujt për jetë. Vetëm pak Riad, jo, Riad, vetëm pak se duat ndërlidhem këtu në këtë rast. Ju thoni se më keni dëgjuar ndo njerë të flas kundër popullit Maqedonës. Me gjitha të ditve të fundit, një deklarat e juaja ka bërë bujë të madhe, ma dje diku e u kesh përdorur dhe duke u nxjerr nga konteksti. Në të ju flisni që shqiptarët kanë ndihmuar ndërtimin e identitetit Maqedonës, ndërko mediat pro VMRO DPMNE-s thonë që ju personalisht e mohoni identitetin kombëtar Maqedonës. Zoti Sela, cila është e vërteta? E vërteta është që unë këtë deklaratë kam dhënë diku në dita e pare e fushatës, duket ka qenë në nëntor, apo? Dhe vërtetë është ashtu si që thoni ju. Më dhe në të sqaroj cilët janë qëndrimet e mija rreth identiteteve, popujve, që mos ketë kesh kuptime. Ndaj çdo populli.
Para punës, unë nuk mendoj që popujt lindin nga Perëndia, nga Zoti. Çdo popull, edhe më i vjetri në botë, ka lindur si pasoj e një rrethane politike të krijuar. Apo. Dhe, unë nuk kam thënë asgjë më tepër se sa, ku di unë, thotë edhe historiografia. Unë kam thënë që slavët kanë ardhur në shekull, në fillim kanë nisë në shekullin e 6 gjyndja slave dhe ka përfunduar dikun shekullin e 7. Që ka të keqë këtu. Në qofë se duhet shkojmë më herët, Macedonia ka qenë vënd i ndarë, kjo teritorë ndërmjet tragëve dhe ilirëve. Apo, pastaj vinë slavët, pastaj, që rëndë si ka? Kush është më i vjetër, kush është më i ri? Rëndësishme është e tanishme që ne e gjithë ne jemi këtu sot. Unë jam pyet nga televizioni bulgar, një pyetje, që a mendoni slavët në Shqipëri, janë bulgar apo janë Macedon? Jam përgjithë që koni pyetni ata, unë nuk kam drejt të deklaroj për identitetin e tjetrit se çfarë ndihet. Ne, jemi munduar të ndërtohet identiteti Macedonës? Po, nuk e shqiptar tu që nuk ju thot Macedonës, nuk e pranon gjuhën Macedonës, kishën Macedonës, ku di unë, identitetin Macedonës. Edhe vetë fakti që nuk po e kontestojmë, ne po ndihmojmë që të ndërtohet i njëjti. Apo. Po tani, edhe ne nuk na vjen mirë momentet caktuara kur nisë dhe kontestohet identiteti jonë këtu. Ne arrojmë që kishte një enciklopedi e cila është financuar me paratë shqiptarve që mundohet që shqiptarë të nxjerrë si të ardhur diku prej Kaukazit tani. U di, nuk e di në atë kohë, sepse po të kishin ardhur prej atë ndejt, duhet të ketë një kontinuitet geografik. As besoj që ka pas aeroplan atëherë që t'i sjellin shqiptarët këtu, dhe pastaj të jenë, më thënë, këto janë gjitha tendencioze. Më të më dhaktur e ditve, po i merë një pikrisht nga VMRO dhe PMN-ja, për mohim të identitetit kombëtar Macedonas. Ndërkohë që ju, si keni raportet me zyrtarët e VMRO-s, me pikrisht me ata që po ju sulmojnë për konferenca për shtyp, keni kontakte? Jo, nuk kam kontakte me ta. Po ata me ju? A ka pas tendenca për të vëndu kontakte? Po ka pas. Të gjithë ato që të cilët dalin flasin sot, të gjithë më kanë thirë në për telefona, se më kam qenë edhe deputet, 2011, në po, shumicin e tyre i njohë e gjithë. Që tulemi, të bisedojmë, që të bëjmë qeveri, e gjithë. Tani, ju kanë thirë, së toni atëherë, tani, ju kanë thirë pas zjedhjeve, ku morën mandatin për formimin e qeverisë? Tani e kanë nisë këta prallën e gjurmimit në të kaluarën time, qoftë familjare, e gjithë shka, po, dhe merë, dunë t'ju japin njerëzve motiv që dalin rrugë. Dhe mendoj që kjo pjesa tjetër është shumë e tmerrshme se sa një deklarat e shtrëmbuar e ime e cila merët. To po merën me familjen time direkte tani. To po merën me shumë çështje të cilët unë besoj që nuk do t'i lej ka shletë, të gjitha to që merën, dhe që janë figura publike, do merën me qytetarët të zakonshëm, qytetarët kanë të drejtë dhe të protestojnë, por do duhet t'ulen dhe ta shohin ja këtët vërtet që u them. Është emisioni 200 i Nazim Rashiti që ka nisur në nëntor, dhe VMRO-ja unë nuk e besoj që nuk ka aq kapacitete që ta ndjek gjithë fushatën se çfarë ndodh, po tani e gjen këtë moment. Ato po merren personalisht tani me mua. Okej, e drejta e tyre, unë mendjen e kam pas ndarë prej kur kam hyrë në politik, nga lëkura im. Nuk mund të dalë, pa marë parasysh rrethanave politike se si duhet përshtatemi ne. Jo, nuk kemi nevojt përshtatemi, ne kemi nevojt të themi të vërtetën sy dhe vetën të vërtetën sy. Thot, sepse vetëm kjo do tjetë dalja nga kjo kriz në të cilën e ndodhemi. Në qofë se mundohemi të cilëmi në basa apetiteve të këti ose ati subjekti politik, besomëni që do të shëndrojemi në një gjithë shumë. Jo, sepse nuk mora një përgjigje nëse, Zoti Sela, pas zgjedhjeve, ishit i mirë për VMRO dhe PMN, kishit kontakte me ta, sepse atëherë nuk pam as një sulm. Këto deklarata ekzistonin edhe atëherë. Ja, okay. Nuk janë të sotshme, vetë e thatë. Më decit, ka pas disa herë tentativa për tyre për të takuar me mu. Duke më thirë, të takohemi, të flasim, të bisedojmë. Më dhënë, ka pas nga ky Ilija Dimovski, ka pas nga Aleksandri i preori deputeti që është, por unë kur nuk i kam takuar, u kam thënë nuk kam nevojt ju takojnë këtë situatë. Tani, mund të shifemi në parlament, jemi kolegi gjithë shka,
Por harroni që deri në momentin që ju nuk i nënshtroheni një reformë të mirë fillt, brenda për brenda vë morë dëpunës. Nuk jam e drejta im që tua zgjedh kryetarin atyre. Po deri tha minimumi kësaj reforme duhet të jetë që mos merren me qytetarët që janë brenda për brenda Maqedonisë. As me shqiptarët, as me turqit, as me vllehët, as me romët. Deri në atë moment nuk na bashkon asgjë, se un qartë as e kam thënë për fillim, nuk do të jap përkrahje asnjë subjekti politik i cili bën kampanjë kundër meje, kundër fëmisë tim, kundër familjes tim, kundër gjuhës tim. Domethënë, dhe kjo duhet të jetë shumë e qartë, e them sot dhe do të vlej çdo herë. Tani Blazhevska do t'i jap mundësinë, por vetëm lejoni të bëj një shkëputje publicitare, rikthehemi pas pak në studio. Jemi rikthyer në studio, Blazhevska, ashtu si që premtova. Tuk më ovi izjeve okolo identitetot na Makedoncite, koji gospodin Ocela i kažuva, bez oglet dali bile kažani vo првиот ден од кампањата, тоа значи беше пред неколку месеци, не знам, ако е кажано во кампања, треба да сватиме дека ви е дозволено се нешто да кажувате или што требаше да значи тоа? Ама јас уште стојам во за таа изјава. Добро, е па токму, на ова мислам, кога велам, дека ваквите изјави ја хранат пропагандата дека не постои можност македонците и албанците да живеат заедно и дека Македонија е осудена на некакви поделби. Значи, затоа, кога велам дека имам чувство дека има тројански конји во македонската политика кои што денеска работат свесно или несвесно на можноста да се овозможат промени, мислам токму на ваквите тонови. Тоа не води кон градење на доверба. Вие денеска на колку илјади македонци им кажувате дека нивниот идентитет е нешто што е така. Па добро, еве, подсетете се што рековте. Добро, значи, вака сега. Како прво? Добро, од истите тие македонци што немаат идентитет, од друга страна барате да ги осудат, да го осудат геноцидот од 1900 година. Чека, што слушате сега? Овие пропагандите на Никола Груевски, јас реков дека немате идентитет? Ме слушнавте мене сега да кажувам дека немате идентитет? Ко реков ли јас тоа? Па да. Кога? Во кој дел? Не знам, слушнавте вие? На прашањето за снимката што доновиве, вие вадат ВМРО и објаснете дека тоа се окажа во првиот... Дека славјаните се дојдени во овие простоли почетокот на 6-тиот век... Ама сега се слушате ли славјаните? Што значи тоа славјаните? Сега... Сега кој дел од народите сте вие? Сега, извинете. Ево да ви кажам се. Овој дел од историјата јас го имам учено од Димитар Влахов. Јас не сум историчар, јас сум лекар по професија. 80-тите години јас сум... Затоа држате се до професијата, а не до историјата... Чекайте сега, дај да ја разјасним ова работа. Чим инсистирате? Јас 80-тите година, кога сум имал прилика да учам историја, и сум бил добар ученик, и по историја, и по све. Добар со тројка, значи така. Многу добар, одличен. А можете да ги земате и свидетелството, не е никаков проблем. Кога? Мора и ова да се каже. Кога на нас албанците, како ученици, сакаше некој да ни го пери умот, а тоа беше план програма од Социалистичка Република Македонија, нели? И сакаше за Шкупиње да велиме Скопје на албански. За Крчова да велиме Кичево. За Охри да велиме Охрид. За Манастир да велиме Битола. И тоа се има случајно. Или, кога, ако идеше како родител да регистрираш некој дете, не ти се дозволуваше да ставиш име, не знам, Кораб, Кренар и така некако. Мораше да имат Али, Зијадин, вакви имиња. Тоа не беше забрането. Значи, дали ги знаете овие работи? Ама ако, нема да се вратиме многу, ама веќе ме враќате. Нели? И, тогаш во таа историја, јас сум учел дека македонците се дел од славите на југот. Чекате сега. И дека се дојдени на почетокот на 6-тиот век и завршило тоа 7-ми век. Нели? Тоа е тоа што јас знам. Ако има нешто сега, кој век што е променето, чекате сега, јас зборувам
Nemam namera da zborom za vašiot identitet. Тоа што вие сте ми го училе мене, не вие директно. Преко историја. Јас тоа го имам повторувано. Е, па добро, ако има, извинете, ако има нешто друго, кажете ми. Кажете ми, нема никаков проблем. Господине Села, вие имате право да се чувствувате како сакате. Јас не го оспорувам вашиот идентитет. Дури напротив, тврдам дека постои македонски народ сега. И можда постоело тоа, не знам. Постои? На вистина. Ако вие, што се вие, дали сте македонка? А што мислите вие? Што вие велите дека сте македонка. Го почитувам тоа, ворете. Нема никаков проблем. Е, добро, бидејќи го почитувате Димитар Влахов и од него сте учели историја, а не ја почитувате химната, еве јас ке ве подсетам дека во првиот текст на химната, кој со текот на времето од не знам кои причини бил изменет, се споменува името на Димитар Влахов. Од тој аспект вашиот омилен. Не омилен. Па не знам. Ваш омилен историчар. Па јас не реков кој е мој омилен историчар. Тој има ценато, има пишено историја за својот народ. Значи, добро. Јас го имам читано тоа, бидејќи беше вметнато во програмата на образование во тоа време. Сега да завршам. Значи, и на доброто, и на доброто име во македонската. Моите изјави околу историјата на Балканот се... Она што некој ми ги вметнал, дали било истина или не, не е важно тоа. Знаете, јас ви кажувам што имам учење се. Има многу спекулации околу тоа, дали некој ви ги вметнал или не ви ги вметнал. Колешката ве праша дали сте имале контакти со ВМРО. Сега јас сум слушнала дека сте имале контакти со луѓе од ВМРО интензивни. Никак. Е, па не знам, и тоа, ева, ако баш ви интересира, и во Македонија, и надвор од Македонија, што мене не ми остава баш сомнеш, да речеме, зашто вие всушност се залагате и чија политика поддржувате. Добро. Вие рековте дека не и ќе оставиме тоа да биде официално. Тоа не е забрането. Ама јас не реков дека е забрането. Како прво? Само проподека не ги признавате срегите. Како политичка провиниенца... Да, Сесилја, ветам да пробиулим те дебата, да е шкурцеп се скемико. Дали сум? Ти си е, вега, ју, епо ба зашип, ју мен кени дедјумон, полјун лјајме, тъж долој типи. Прок тоа кампањ, Сесилја ж вилохет сот, кундар меје, унјам суар се, нука ни сот. A nis prej, kur kam bëllë levizim për reforma për dëshë, deri dje disa portale të një partije politike që u kriju rishtas bashkëmine, vazhdojnë edhe këto dit, dhe unë bëhet fjallë për një fenomenin post-truth politics, politik post-faktike, që nuk meret me fakte, por meret me thashetheme dhe me shpifje, që pastaj që ka për qëllim vetëm të animoj masën, pa u bazuar dhe pa u kujdesur as pak se cila është e vërtet. E vërtet është kjo, qofë se unë do t'isha ullur me vëmërot dhe pëmënejën, sot vëmërot dhe pëmënejën do t'ishtë në qeverisje, me BDI-në do të vazhdojnë të qeverisje. E vërtet është që unë kam penguar dhe do t'pengoj. Në që otvasë zavisa shetoa. Од вас сакате да кажете дали дуи ќе останеше во коалиција со ВМРО зависело баш од вас? Можда и од мене зависи. Добро, со ова делумно и ги потврдувате спекулациите, зошто, како што вие велите дека имате контакти. Со ВМРО, ДМРО, сум се слушна само со лицата по телефон, нели што вие, што нели беше, имаше прашање, јам дегјувар на телефон дhe у кам thënë që јо нук кам невој ќе такој дериса нук ndryshoni qëndrim. Пик, кач, dhe ky qëndrim, i imi do tjetë edhe tash, do tjetë edhe më mbrapa. Ndërsa, për shpekulimet që i bëjnë sot në opinion, të gjitha tyre ju kam kërku debat në televizion, ashtu si shkeni ardhë ju sot. Po nuk më kanë ardhë. Edhe ati Antonio Miloshovskit, edhe Ilija Dimovskit, edhe Nikola Todorovit, kush të dojë. Sega, oni se sepak političari, ne se glumci, ne možat sega ovde da glumat debata so vas, a prethodno na druga masa da se dogovarat za drugo nešto. Tako da mora tukaj se razgraniči. Edhe unë kam përshtypjen që ju me lindi dyshima jeni gazetare apo jeni aktore. Sepse dhe ju shumë bukur e luni këtë pjesën e të aktores. Këtë unë, a duhet diku të vërtetojmë të? Akterit të kikibarate, tamu në ploshtat. A duhet të vërtetojmë të? Da.
A duhet ta vërtetojmë ja këtë gënjeshtrën tënde. Që është gënjeshtrën, falë, për mos pasin e edukatës mjaftueshme, po me kur gënjen duhet thuhet gënjeshtrë. Çfarë tani? Duhet shkojmë gjyq për një gjë koti që e thua këtu, që ta vërtetosh? Ako smetët, e? Po tani unë jam njeriu që ju akuzon. Ja këtu jam, pyetni, ju përgjigjem. Si kam taku kur? Flas këtë periudhën tani, por edhe më përpara. Unë nuk jam palaço. Ta dini qartës. Nuk mund të takoj unë dhe t'i jap numrat një partije cila del dhe flet kundër me. Gjuhës time. Një partije që 4 vite 3 herë në dit mi ka sjell inspektoratet në komunë. Ska gjëtë keqe, po ka qenë tendenciozu, s'kam pas qatë fshekë. Një partije e cila është kujdesur që jo të mos sjell investime struk. Por edhe nga parat që i mlidhja si tatime për qytetarëve të mi marë, për një kredi, falë të them që të sqaroa. Po, vetëm shkurt, lutem, sepse kam edhe shumë qështim vetëm pa u diskutuar. Për një kredi që është investi nohërt, me eksploatoj në mënyrë që unë të mos kem sukses. Nuk munden me zjadin selen. Ama vje, legi të zhefta një të nasut, ta ka? Po, po. Legi të zhefta një veli të menet dhe se vidim në nasut. Pajtoa, sa kam dhe vi ka zhëm. Za da ti do ka zhëm. Ja sa kam dhe vi do ka zhëm dhe ka, kada e problemot. Zoshto vje, tolku pokri tolku za beleshki, vi zemale pari, vje neste go? Koj to? Vje neste slušnale. Vje velite to. Ne, vje neste slušnale. Bo se koja emisija go imam kaže na ovo. Ne, ne, neste postapile. I sudska postapka je pokreneta, sve. I do kada je sudska postapka? Sudovi, nigde. Sega, nema da vi ovesnam vod koji način, kako je napraven mekanizam i tako natamu, za da se spreči vo razvoj jedna opština koja su mnozim svaldoc. Mbeten edhe shumë... Zato ati velem jas deka ni Albancit e se eksploatira me tuk. Zoti Sela, mbeten edhe shumë qështje tjera aktuale pa u diskutuar. Dihet që ditëve të fundit apo javëve të fundit në rrugët e Shkupit, në mbështetësit e VMRO, DPMNE-s, janë duke protestuar kundër si që quajnë njëjtë si kurse edhe VMRO e platformës së Tiranës. Ku bë platforma, Zoti Sela, ku u vendosën konturat e saj? Në vitin 1991, kur Maqedonasit e morën drejtën që duha marrin drejtat shqiptarë. Jo, për mos të humbim shumë kohë, Zoti Sela. Të mos kthehemi... 26 vite veprimi politik, ne kërkojmë t'i kthejmë të drejtat e cilët në e marë nga me kushtetutë e 91-shit. Që mos humbim shumë kohë, sepse konturat ku vendosën? Ju po thoni se doni t'i kthejmë të drejta që janë marrë me kushtetut, për realisht, kjo platforma i përfshin ato të drejta. Jo gjitha, dhe platforma dhe visetimit. Dhe amendoni se, dhe më thënë, pa i përfshin kjo, sepse platforma realisht nuk i përfshin tavanin e kërkesave tuaja para elektorale. Amendoni se me këtë platforme, firmosin e kësaj platforme, më tepër i bët, i dhatë një argument presidentit Ivanov për culmu shqiptarët, partijë shqiptare dhe shqiptarët jashtë Maqedonisë dhe për të mbrojt krimet e rënda që rëndojnë mbi ish pushtetartë në Maqedoni. A mendoni se çështjet që janë të përfshira në platformë do të mund të ishin të realizuar edhe pa një platformë përbashkët. Sepse ligji për gjuhën shqipe, unë nuk mendoj se një platformë duhet hartohet për një ligj për gjuhën shqipe apo për një ngritje në një ministrie. Së është ka platformë, o dorjat. Për 20 herë, së është platformë, deklaratës. E ku bë deklarata, konturat, ku bë në Zoti Sela dhe përbashdojnë një përgjirë pasaj për jati? Në takis në Aleksandr Palas kemi diskutuar për konturat e deklaratës. Dhe aty e keni bërë? Aty e bënë në pikat përgjishme. Jo, nuk është bënë Tiran. Tiran ka pas vetëm një takim që të vinë edhe tjere të kyqen në bëjmë pjesë të kësaj deklarate, ka që. Vazhdojnë i pastaj përgjishme për jati. Ideja, dhe më thënë, pyetja ime është, a mendoni se ishte i gabum veprimi, sepse i dhatë një argument shumë të fuqishëm presidentit Ivanov për t'i sulmu gjithë shqiptarët. Se po përzihen sovranitetin e Maqedonisë. Dhe kjo nuk është çështje vogël. Nuk ja kam dhënë unë këtë argument, dorjat. Jo, unë e di se nuk ja keni dhënë vetëm ju. Po mirë, ma thoni me emën kush ja ka dhënë. Po, tre partitë. Po, keni subjekt politik, po jo si janë të treja. Ju keni subjekt politik që delë për ditë dhe thotë është në shkujnë të ramë. Se e bënë është çështje e tyre. Ju e vlerësoni se është gabim? Kush gabim? Firmosja e kësaj platforme. As pak se është gabim. Çdo tryezë, çdo dokument i cili sillet ndërmjet partive politike shqiptare, nuk është as pak gabim. Leni me mos lejoni
t'ju influencojnë këta gazetar dhe opinion bërës të cilët, të cilët kam për qëllim që vetëm çojnë agendat e tyre. Dhe pastaj edhe ju vetë na ndatroni këmbët me këto lloj deklaratash dhe pyetjesh. Mua më tepër më influencon. Jo, s'pak se influencon, se këtë që po e thuat ti, mungesa e reagimit mirëfillt nga ana juaj. Këtë që po e thuat ti, për ata që po fyn shqiptart. Riat, të dal bësh përgjigjem. Këtë që po e thuat ti e ka thënë Forçkovski, më njëherë sapo unë shkruaj deklaratë. Po e ka thënë edhe lider shqiptar të ka thënë. Lebre. Edhe Ali Ahmeti ka thënë. Këtë që po thuat ti, që ja u dhanë argumente, u bën këta, u bën ata, e ka thënë Forçkovski. Njeriu i cili e ka është nismëtari në shkrimin. Po ju s'mund ta mohoni se keni dhënë argumente. Po ja, që ke këtë dëshirë, s'mar vesh. Jo, po s'mund ta. Jo, ta mbaroj, ta mbaroj ident, çfarë? S'mund ta mohoni atë se keni dhënë argument Ivanovit për të sinë shqiptare. A fol tash ti. Bë. Ja, kjo. A fol pra. Po kjo. Ne prit tani të përgjigjem. Okej, përgjigj. Këtë e thot Forçkovski. Unë nuk shqetësohem as pak kujt jap argumente kur sjell një politikë që është për të mirën e fëmijëve tan dhe që nuk është në kundërshtim me ardhmërinë e fëmijëve të tjerëve. S'do t'ja di se kush merret me këtë çështje. Unë them që kjo është çështje e drejtë dhe besoj të ajo. Forçkovski është njeriu që ka sjell kushtetutën 91-shit, autori që na ka heqë në drejtat. Dhe ju tani jeni të gatshëm të koaliciononi me partinë e Forçkovskit. Riat, një nga një pyetje. Koalicionoj me deklaratë me platformën që nuk pranohet nga lideri i Forçkovskit. Me premtimet të cilët ja kanë dhënë. Premtimet? Elektoratit dhe pjesë të atyre premtimeve unë do të realizoj. Si do të realizoni kur nuk i pranohet mandatare? Por ja djali 2014-ën ti s'ke qeni i vogël. Ja, dhe din çfarë debati zhvillohet e 2014-ën zgjedhjet. Njëri do hyjë me një deputet në qeveri, tjetri do hyjë me legitimitet në qeveri. Dhe hyn vetëm në qeveri dhe as pak nga premtimet që i jepshin shqiptarëve nuk i pan të realizuara. E sot ka ndryshuar dhe e dini pse, e dini fort mirë. Dhe sot po bashkëpunoni me ata që se realizuan. Kush ka bashkëpunu? Po, fakti që keni firmos një marveshje të përbashkët. Po së është nënshkruajt marveshje. Ta kam dhënë, jo, është më keq. Ta kam dhënë firmën për mandat pas një kusht. A kur tulemi të bëjmë program qeveri, duhet tulemi dhe duhet nënshkruajt marveshje. Blazhevska, keni diçka si keni informata se po. Blazhevska dhe pastaj duhet bëj një shkëputje, kam dhe pyetje që shikuat. Znači, se potvrdova to, dhe ka na vakov način se dava se soglasovom argumenti, no ne samo protiv Albancite, protiv Makedoncite koji što glasale za demokratski promeni. Тоа се гледа и против нападот, вие го споменувате Форчковски, вие велите, ке коалицирате со неговата партија, прво тој не е член на партија, не знам зошто таква идентификација, па како уставен експерт може да биде, мислам уставен, како правен експерт, како правен експерт може да биде бил. Мегутоа не е, колку што знам, активен во политиките на ова раководство, но добро, да не бидам погрешно сматена, дека сум негов адвокат. Тој беше испровоциран од некакви партиски двојки, тројки. Господинот за кој зборувавме, се напаѓаат новинарите, сега ќе нагласам, македонци пред се. Значи, треба да се осуди. Треба да се осуди, но начинот на кој вие тоа го осудувате не води кон кон вистинскиот начин. Значи, со секоја нова изјава подпалувате и додавате гориво во... Па, докажавте доволно во текот на емисијата. Например, и осудевте ли изјавата на пратеничката Дода? Како што тоа го направи СДСМ? На кој? Месиља Додас. Зошто треба јас да осудувам изјави на пратеници? Затоа што за да не подпалуваме... Е, па, точно, за да не се подпалуват понатаму таа пропаганда кој што сега се... Дали вие сте ги осудили овие, не знам, ако сакате права, реализирате ги во Албанија? Молам? Ако сакате права, одите Албанија. Кој го вели тоа? Ево вие, дали сте го осудили? Сум го осудила, јас говорот на омраза во сите мои текстови. Значи, правата ке се бараат, сите ке ги бараат таму каде што живеат, таа име земја. Јас не мора... Апсолутно, но вие не сте ги осудиле, а вие претендирате. Па изјави кои што не одат во прилог на мирот, стабилноста и градењето
Обштество еднакво за сите. За тоа зборувам. Со сите изјави дополнително ја вжештувате ситуацијата. Затоа јас велам, секогаш имам сомнеш кои политичари за што всушно се залагаат. Немаме време ние да гледаме и да слушаме што се случува таму. Мора да имате време. Бидејќи и вие, слушате, и вие многу сте внимателни и ги слушате изјавите од Албанија, некои пратени што вели. Да ги слушам. А од друга страна, нигде ги немате служено изјавите на лидери на политички партии, цела кампања кои зборуваат против нас. Апсолутно тоа... сум ги слушала. Вие можете сега, да... Сега не, и со тоа занимавате се. Нели? А, видите, или малко а јасно е дека сме многу различни. Многу сме различни. Јасно. Вие во овој момент вие, навистина... вие сте во позиција кој си давате за право себе си да зборувате за моите права, нели? Вие си давате право да зборувате за цели идентитети, вие си давате не, право да зборувате не, за... Сакаш јас не смеам да ви кажам. Не. Сакаш да, да ти го повторам? Никакде не го оспорувам јас македонскиот идентитет. Си ја кажувам историјата која вие сте ме научиле кога јас сум биден... ученик. Е, добро. Да, и тогаш кога првиот момент кога ќе станете на македонската химна без оглед какви забелешки имате на неа. Немате вие право и тоа нема да се случи. Епа, епа, за ова зборувам. Нема тоа да се случи. За ова зборувам. Не можете вие да ми вметнете мене бие. Значи можеме да имаме дебата. А дебата да. За тоа, но а дебата да. Но не можете во државата кај што живеете на таков начин. Која држава кај што живеам? Не знам. Понатам после ова јас не знам зашто можеме ние да разговараме и на која заедничка точка да се најдам. Јо, онда ни добешка пути не фунди да ториктееме ме пјутијат шикуазве се псе консумуан джитамета на шум чешти дешат би се доним пак да проживелиме на Барабар Трајонал, пор ач ке ми која реклама на пјеса не фунди ториктееме. Јеме диктуја на пјесене фундит емисионите, онда ни додојат ја опраштој за тесела деса пјујет ја чикуазве. Илхана Иман Шкупи пјујет за тесела на сепранонит бајани пјесе Чеверис, сидот баш понони менјера се Алијахме ети Мусаджа Фери, Артан Грубијет и тјерт Жутурно Крим. За тесела вендоси куш бъде искурзој, се псета ние ке шансин му слешони пе. Ведам ју лјус пор прѓиќет шкута и кеми те галуар гјита лимитет. А кома скаме мар вендима до тим пјесе Чеверис осе ја? Pjesa e dytë e pyetjes, si do të bashkëpunoni? Por derisa s'ka marr vendim për çon pjesë e qeverisë, nuk kam se përgjigjem për pyetje hipotetike. Xhelal Jetishi pyet, a besoni se do të realizohet platforma shqiptare, a keni besim te Ali Ahmeti, pse jeni kundër lëvizjes Besa? Nuk jam kundër ndonjë lëvizje dhe nuk jam pro kundër një subjekti politik. Edhe si, po zhvillohet kjo kampanjë shumë e madhe edhe ke bloku Maqedon tani VMR-ja dhe te bloku shqiptar. Gjithandej në fokus është Zgjat Insela. Sa që më gjanë shpesh, sepse kush i bëjnë akuzat. Njerës të cilët në të kaluarën e tyre kanë qenë pjesë e rëndësishme e BDI-së. Edhe njerës, ku di unë publicisë shumë dhejtë anë që dalin dhe flasin kundër BDI-së. Unë s'kam qenë kur antari BDI-së. Kur s'do t'jem antari BDI-së, edhe këta ndajeni këtë çështje, se kjo në gjanë tani si, ku di unë, ndoshta do t'jem pak banal, si... Ca prostituta të dalura në penzion dhe tani mundohen të kthejnë moralin e humbur duke na fliçur edhe ne na fusin ke njëjtë shtëpi publike. Nuk ka për ndodh kjo. Altin Ziberi pyet, sa herë jeni takuar në Zajaz me Ali Ahmetin? Sa herë jam takuar në Zajaz me Ali Ahmetin? Ne kemi kam komunikuar me Bilal Kasamin e me gjithë, po në Zajaz me Ali Ahmetin kam takuar. Burim se diu thot, meqense sundimi së drejtës në një kohë kur Maqedonia mbahet peng nga një qark i mbyllur i personave që kanë vjedhur miliarda euro, është më i rëndësishëm nga aspekti njerëzor se çdo platformë nacionaliste, a e shihni të arsyeshme të shiteni si patriot i pamatur kundrejt mundësisë për zgjidhje të shpejtë përmes bashkëpunimit të drejtë për drejtë me LSDM-n dhe rifillimit të funksionimit të shtetit së drejtës. Tani ai Riadi thot tjetër gjë, këtu ai thot tjetër gjë, shumë e vështirë. Ai është Riadi, ky është Burimi. Shumë e vështirë që ta gjeju në pyetjen e ndërmjetme, se këtu është një problem pastaj. Bëjmë dalimin. Jo, unë mendoj që ne duhet të luftojmë barabartësisht për shtetë të së drejtës dhe për dignitet tonë këtu. Pa marë parasysh që a mendojnë Riadi, ose që a mendojnë Burimi, ose më falin që ta përmenda emni, por thjesht për spjagim, ose Zjadini, apo. Dhe më thonë, ne duhet paralelisht i qojmë të procese, nuk duhet paragjykojmë asë një popull, nga ato të cilët jetojnë këtu, por edhe jashtë këtu, dhe duhet të ndërtojmë
respektin e ndërsjell dhe shtetin e përbashkët. Dhe kjo bëhet duke respektuar gjithë secilin brenda për brenda të shtetit, si njeri me dinjitet, si njeri me një të kaluar historike këtu, dhe si njeri i cili ka edhe një të ardhme këtu në këtë vend, dhe si njeri i cili kontribon me paratë e tija për të zhvilluar ky shtet dhe për të pas zhvillim ekonomik, siguri, edukim, shkolla, etj. Pyetja është edhe më e gjatë. Sabit Hiseni pyet, zoti Sela, ju para popullit në fushat tha se duhet të votojnë që ta largojmë të keqen e BD-s. E kishit me gjithmend apo vetëm ishte për të fituar vota? Dhe e dini që juve populli nuk ju a dha vota që të shpëtoni BD-in duke bërë platformë me ta? Nuk e shpëtoi BD-in, unë vetëm se jam marr alibit dhe argumentet BD-is në mënyrë që të shpëtoi në përgjithësi politikbërin shqiptare këtu në Maqedoni, e cila fatkeqësisht, po them, periudhën e fundit ka qenë vetëm një vasale dhe në shërbim të platformave politike të VMR-s dhe të LSTM-s. Apo. Dhe unë prandaj them, nuk po e shpëtoj. Unë jam marr argumentet për ditë edhe BD-is edhe Aliametit, që dikur thonte hyra në qeveri pa kushte se mbrinte te dera me nduj. Nuk të rrinte dera kërkush tani dhe duhet që të realizosh pikë të çështje të platformës politike që edhe ti i ke edhe ne i kemi, se në fund fundit demokracia kjo është. Premtosh dhe të realizosh. Besimi pyet, pasi bëhet bashkimin opozitar dhe pastaj edhe të bashkim politik parlamentar pas zgjedhjeve, a do tentoni të bëni në zgjedhjet e ardhshme që shqiptarët të dalin me një listë të përbashkët të gjitha partive shqiptare? Disa e vështirë është përgjigjesh për një çështje se pak përpara ishte ndryshe pyetja, tani ishte tjetër. Tash prapë them, nuk është besimi, nuk është riati. Unë përsëri mendoj, dakor. Dakor. Po, po, normal. Pyetja çfarë? Normal. Edhe ne gjejmë rrugën e ndërmjetëve. Cili është koncepti im? Ne nuk duhet ta prishim demokracinë brenda për brenda shoqërisë shqiptare. Populli ashtu siç ka drejt të zgjedh, ka drejt edhe të dënoj, edhe zgjadinin, edhe për deklaratat që i jep, edhe për gjithçka, apo. Prandaj, mundësia e popullit për dënuar dhe të vlerësuar nuk duhet të hiqet. Unë jam për ura komunikimi ndërmjet subjekteve politike shqiptare parlamentare, edhe tjera që në të ardhmen do të krijohen. Jam për tryezat përbashkëta dhe për tryezat tematike të përbashkëta tonat, dhe nuk jam për të kufizuar se duhet të ketë 1, 2, 3 ose 5 subjekte politike. Do duhet të ketë subjekte politike atë sa do të vlerësojnë qytetarët se ka nevojë që të pasurohet skena politike. Blazhevska Murati, keni diçka për në fund të pyesni zotin Sela, sepse jemi minutat e fundit? Koga iskrenost të kena të vlade e në të glumata? Ovo e prashen? Prashen. Së cilë vreme së mbil iskren të këvë ovo debat. Благодарам. A to prashenje možete da ga obratite, ne znam, da se prashuvate sebe si i na drugite koji glumat sega vo posljedno vreme deka kolku bile patrioti, kolku, ne znam, ne prifaćale deklaraciji, a od druga strana sve prifatile osven specijalno to javno... Pa i ti jedan. Pa i ti ili tije? I vije mi ličite negde ko da gi branite njimni të stavu. Ište se razlikuvate... Dobra, që qarcovate. Ište se razlikuvate o tonje, ne znam, izjavite koji gi ima Antonije Miloševski, Todorov i site oni drugi. Po vrska sa ovoj del, ne znam, izgleda i vas bi je ispran mozak o to. Ani në fund po hapni debata. Moja ta izjava. Što jas nikde ne velam i nego osporuvam to. Правото за секој да се изјасни било што, кој е, што се чувствува и тоа прифатливо е кај мене. Мурати? Дуа да пиот зотин Селја пр një чоште ќе реалишт, а и ошто ангажуар да дуке тен си депутат. Ведам шкурт, реат лута. Да бетам пр ндарјен е барабарт от бюджетит пр шиптарат. Njënga pikat e platformës përbashkët që keni nënshkru ju është pikrisht edhe kjo. Dhe tani në programin që prezentoj mandat kryeministri potencial i Maqedonisë zoti Zajev, ka një pik për ndarje, për zhvillim barabart të komunave rurale. Me siguri e keni lezu këtë pik dhe a mund të na thoni, a është ajo që e kërkojnë shqiptarët? A është ajo që kjo pik, ajo që e zgjidh çështjen e shqiptarëve me ndarjen e proporcionale të buxhetit. Pyetja ishte gjatë, zoti Sela, po të lutem përgjigjen sa më shkurt. Nuk kisha dhënë gjysmën, po më ndërhyn. Ne para punës, Riat. Aty është ligji për zhvillim barabart regional. Unë jo që jam i njohur me këtë problematikë, po një periudhë kam kryesuar me regionin Jug Perëndimor si kryetar komune.
Po çka ka ndodh? Nuk është respektuar. Dhe këtu është absurditeti i VMR-s që është kundër kësaj deklaratës përbashkët, ku është e përfshirë edhe kjo zhvillimi i barabartë regional. Ligjin për zhvillim barabartë regional e ka sjell VMR-ja me BDI në 2009. Aspektin e buxhetit në deklaratën e përbashkët ka komisioni i cili do të bëjë, do të kujdeset për ndarje drejtet proporcionale të buxhetit. Shkë që ka këtu që ne duam të pengojmë vjedhësit, mos na vjedhin. Apo, unë nuk shoh asgjë të keqe. E prandaj, por kjo nuk i plotson nevojat. Se Zaevi Biles në deklarat pa dashur të anit janë zjerë ka konteksti, se ndoshta e pa menduar mirë, është kështu tha, do të dyfishoj mjetet. Jo, nuk është të zgjidhja, sepse ti mund të dyfishojsh mjetet nga 5 milion që jep të për gjithë regionet VMR-ja dhe t'japish 10 milion, e kjo nuk mjafton, se është asgjë për seri. Ligji është 1% i GDP-s. Në qovë se ideja është që të bëhet 2% e GDP-s, të ndajen për zhvillim barabart regional, atyre është ide që pa tjetër duhet ketë përkrahje, sepse është në të mirë qytetarve, dekoncentron një sasi të parave në gjithë regionet. Keni kohë të diskutoni për gjitha detajet, kur të nisni negociatat për formimin e qeveris. Zotisela, Blazhevska, Murati, ju falenderit që sonte ishit në rruga drejt. Juve shikues të ndëruar, ju falenderit për vëmendjen, shihemi nesër mbrëmë në orën 20:40. Mirupafshim.